Data 3 janar ishte normale se i përket fluksit të levizjeve në vëndkalimin kufetar të muriqanit, ndërkohë që data 1 dhe 2 janë shëqyruar me këthimet të shumë të emigrantëve që kishin kaluar fesat e fund vitit pran familjeve të tyre. Gjise si në dalje, vëndkalimi i muriqanit punon me dy kursi një herësh për të shkurtuar sa të jetë mundur kone pritje sultarve dhe automjeteve, po kështu edhe në hyrje për në vëndin ton punuat me dy kursi. Si drejtuesve të policis kufetare, do të vazhdo së paku dhe në 10 janar, kjo për faktin se gjatë ditës jo më pak raste vinë qindra automjete brënda minutave, edhe për këtë për të përgjigjur fluksit të shpejt, gjithë duhet të jetë gati. Gjatë 20 të të fundit dhe në drejkën e ditës së mërkur, 3 janar, nga vëndkalimi i Muriqanit, kanë qarkulluar rreth 17.000 persona, mbi 9.000 në dalje dhe 8.000 në hyrje, si dhe mbi 5.000 automjete, si pas për ashikimeve të shërbimit të policis kufitaret Muriqanit, pas fluksit të par të daljeve në datat 1 dhe 2 janar, Nisur nga përvoja viteve të kaluar, apritë të ketë një flux në datat 5, 6 dhe 7 janar, sepse këto janë data që shënojnë këthimin masiv të emigrantëve për në vëndet ku jetojnë dhe punojnë.